Hala kurgjo. Flamur, që të që e nalë emisionin, nuk ka shans se baj heq, unë e kam vendosë dhe unë kam e vendosë. Po, unë e mos u bë nervoz? Më falin. Që shqiptari. Përshëndetje shikues të nderuar, sante po fillon një emision i ri, një emision i mirë, i madh, ekstrem emision, Shqip Star, me mua Nikoqir e Qerem Berishën, por nuk jam vetëm. Kam dhe një juri të tërë, e plot e plot të tjerë. Atëherë, fillojmë. Lina! Ku je, Lina? Si je, a je mirë? Si je ti? Mirë, faleminderit. Si ke qenë? Mirë. Familja gjithë mirë? Mirë. Ti vetë, a je mirë? Mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Kush është Lina? Unë jam Lina Hetemi, jam influencere në TikTok. Nashta më keni pa në intervista në për YouTube, në për kanalet të tjera, ama... Po. Lina Hetemi? Qashtu? E ki mbiemrin e tanë apo të burrit? Jo, burrit e kam, se burrin e kam shqiptar edhe... Lina martuar me shqiptar? Qashtu. Bravo, Lina. Tash, je shqiptare? Po, një, po. Po, shumë, xhamperi, koç, po, qashtu. Shqiponja. Qashtu, qashtu. Pa tjetër. Lina, faleminderit shumë që je pjesë e juria. Lina do të jetë pjesë e jurisë. Urdhno, Lina. Faleminderit shumë. Bravo. Shumë faleminderit. E tashi, Do të ftoj një njeri, një shok timin, një aktor. Flamur! Mirë se të vëlla. Mirë se erdhe. A je mirë, o lodhe? Mirë, si je ti? Mirë. Familja si ke qenë? Krejt mirë. Flami. Flami, Flamur. Përshëndetje. Unë jam Flamuri, jam aktor, jetoj në Gjermani dhe jam shumë i lumtur që jam këtu. Më vjen mirë, edhe unë jam shumë i lumtur që jam i Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit. Karrika për juve. Një duartrokitje për Flamin. Tani kam një bukur femër, një goxha femër. Lona! Mirë se erdhe. Faleminderit shumë, a je mirë? Mirë, si je ti? Mirë, faleminderit. Kush është Lona? Unë jam Lona, jam e Zvicrës, nashta më njofni prej TikTokut, e kam emrin Danger. Danger! Edhe po shirë. Po, This is a danger! This is a danger! Danger, sit down, please. Thank you very much. Chair, chair. Chair, in the chair. Thank you very much. No problem, you are welcome. You are welcome. Atëherë, pa humbur kohë, siç thojke, Naim Abazi, do të fillojmë emisionin. Shqip Star. Atëherë mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Si kalut rrugës. Super, Unë për veti super. mirë. Mirë. Unë për mu pak larg, ama... Për ty pak erdha, larg. Po, Ku po jeton? në Danimark. Wow. Kena një 12 orë me kerr. Danimark. Me kerr ke ardhë? Po. Me kerr, Veta? me kerr në Jo, jo me burin. Me kerr në ardhë? Po. Burin shqiptar, më e ka shqiptari, E di, 14 tamam, orë shqiptar. hef. Problemi. Ka ideja me shqiptarin. Qysh? Ka ideja mu martu me shqiptar. Na kredi qysh ik me Po shqiptarët. qashtu, se di qysh, qashtu... Çka po atë mirë të na, s'po di çka Po të burin e pëlqen. kam syre qysh me, qysh mos me fall in love, a din? A din me ftallu buri? Ha? A din me ftallu? Me ftallu Po qashtu. baklava, a din me bo? Hallu, i thonë ata. Jo, unë jam ma shumë për sushi, ma shumë për atë ushqim Sushi. si qështu. Po, Për qështu. sushi. Ja, dhe na ham petla, na. Ja, po e di, jo, Sushi edhe ki, shqiptar, sarma, nuk di që lidhet. Këtë brum. A Për ta sushi u shqiptar? dash naj kinez, se sushi dhe shqiptar. Jo, jo, ma mirë që ka marrë shqiptar, mirë, mirë ke po. E kena bo balans. Qysh pe kalon? Ma mirë këtu a atje? Ja, ma mirë atje. Ma mirë atje. Ma mirë atje. Ti me çka erdhe? Unë me kerr. Me kerr dhe ti. Po. Flamur? Unë me u kallzu drejt, kam ardhë me aeroplan. Pa aeroplani ti tut na pak. Jo, si stut na pak. krejt shqiptar. Jam muhabet, ja vetëm stut na se. Stut është. Kush ma tutet? Po veç në herë edhe tutën pak. Po, dhe pak. Me aeroplan. Me aeroplan një orë tak tak. Ah, shumë mirë, shumë nice. Rahat. Ani, mirë. E ti me çka ke ardhë? Unë me aeroplan edhe unë. E, bravo. Unë prej Kosovë, vetëm që kam ardhur prej Kosovë, më bëhet koknane. Prej Kosovë e në Zvicër. Shikues të nderuar, ky emision xhirohet nga shqiptarët në Zvicër. Jo vetëm Zvicër, Gjermani, Danimark, Belgjik, Francë, në Austri, në Itali e shumë vende të Evropës. Pra një emision shqiptar në diasporë. A thash mirë? Shumë mirë. Faleminderit, Bravo. faleminderit Shumë mirë. E, urdhnoni, pini, lirisht, lirini. Faleminderit Po, shumë. finalist Se me si s'pun vetni për çka ju kum thirr, tash pini, bani diçka. Jo, thash veç ta pini, njerë ta mushi atë baterinë. Okej, hajde, mushi. Ti me për çka na ke thirr? Me ne, shtu me ballaf, se në- thash ka shtëpia s'po. Qysh more me net me Po ballaf. pse kamerat? Rritë gjyshja jem unë, ç'a më ke Çka bërë këto kamera kamera dhe kështu? drita. Kamera. Edhe. Po, a din. Na jetë kujtim bre, si llafi mirë, pra, unë mendova që besoj që kena me kalu shumë mirë, atë? Kujtimi ka dek. Kur? Ka dek para një jave kujtimi. Ma së më thoj. Mas më sheni që me kaqe tash, bëni. Ndroj temën. Mos e mërzit. Mos e mërzit. A bes edhe la peru kone dhe majmun. Hajnë be, s'po hajnë Betina. Flamur, mirë se keni ardhur edhe herë, po fillojmë emisionin. Së bashku. Së bashku. A jemi gati? Gati. Jemi. Are you ready? Ready! Let's go! Sak! Sonte do ta gjejmë shqiptarin e zi. Që do ta gjejmë shqiptarin e zi, as vetë nuk e di. Por shqiptarin e zi është lehtë me gjetë. Shqiptar zeza. Na ka met kjo shqiptar zeza, shqiptar zeza dhe tash do ta gjejmë shqiptarin e zi. Rregullat e lojës do të na tregoj regjia. Regjia ju lutem kamera për juve. Këtu i kemi 5 persona, krejt po thonë që po e tregojnë të vërtetën. Detyra e jurisë është e qartë, me zbulu kush po flet sinqerisht. Në çdo raund, njëri del jashtë. Nëse juria gjen të vërtetin, ata fitojnë. Po nëse gabojnë, loja humbet. Dhe ai që i mashtron krejt, fiton. Kjo është gjeje kush është. E, pra, po fillojmë. Ta këqyrim çfarë surprize po na vjen. Po ju thash, tregova, kena me gjetë shqiptarin e zi. Ama çka është shqiptari i zi? E, kjo pyetje me vend. Shqiptari i zi është një njeri që e qun veten shqiptari i zi. Tash, ndoshta ka ardhur prej Afrike, ndoshta prej Qysh njëri prej Afrike shqiptari i zi. Zimbabve's, ndoshta prej Jamajkës. Ama din shqip? Din shqip, i thot vetit shqiptar, është shqiptar. Nuk është Allah shqiptar prej Jamajke, qysh shqiptari prej Jamajke është shqiptar, çfarë po fol? Ose prej Afrike. A ka një vend në botë që s'ka shqiptar? Jo, ky shqiptari S'ka, s'ka. S'ka, ama ky shqiptari, a di çfarë po thot ky? Ky ai shqiptari, ai prej Jamajke që ka, ndoshta i ka hup autobusit, Bashkim Tursit. Po, pi atje kanë mësuar gjuhën të shku të hin kufi, apo shqiptar. Ani na na shka e ka nonën ose Hajde there, hajde there. Kandidat ju Hajde, lutem. Tani se pas të ngatru kë kanë e, shqiptari kuq, jo i zi, ose kuq e zi. A Mirë ka se si erdhët. pak më të tjerë se s'u bidalloj, bravo. Po. Pak më të majt, Largoj më të majtë edhe Personi i pak dytë, me- qa ashtu, që- Mm. Që mikrofonën e. Shqiptari i zi ka dulën mare këta. Që ma shqiptarin ky pe bon kështu? Okej. E krem edhe ti më kesh ti një pozicion shumë... Pa, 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 çfarë detyre të ronë kena sot. Pa, gjindet aj. Ja, ja, mos tani. Përshëndetje. Mirëdita, Mirë dita. unë jam Muhameti, Muhameti. unë e kam mamin Zomalies, Po, e babit Kosovës, babin Kosovës. po, Kjo është moler. Ti pretendon që je shqiptar i zi. po, ama unë ma shumë jam rrit me mamin se babi dëkuar e ka marrë gru shqiptare, na kalon, e tani, mm -hmm. që ta unë s'di me fol mirë shqip, a dini. Aha, aha. Unë jam rrit deri në 10 vjet me babin, e tani, e, tani S'ka pas pare babi edhe e kish këte mami. na kalon. A ju Ka kalon. kalon. pak playboy, a den, për që ata. Mhm. E tani, po, qështu. Jo shqipën mirë pe dike. Tu na vje keq, po mirë, mirë po fal që shqip. Po, po di vish, qysh, unë s'jam mësu me fol shumë shqip, po dhe të shtëpia foli ma, ma e, gjermanisht, a qështu, me mamin, a. Kannst du Deutsch? Ja, ja. Ah, edhe unë di gjermanisht. Ani, hallo. Po, 1 2 3 Polizei. Eins, zwei, drei, vier, Polizei. Jo, dhe i tre di me gjë, ma shumë di. Polizei. Edhe një fjalë ma kam mësuar mësuesja kur ngus dikush scheiße. Ha? Po. E çta di edhe unë. Se na shqiptar këtë fjalë të këqija i di, me Po, din ti. fjalë të mira i dina na. Po, por neve të mira, po e din. Normal. Faleminderit shumë. Qështu është. Shumë faleminderit Muhamet. Vazhdojmë kandidati i dytë. Përshëndetje, Përshëndetje. jam Alma Rakoto. Më fal edhe një herë. Kush je? Alma. Alma? Po. Unë em, jam gjysëm shqiptare, gjysëm malageze. Do me Po. thonë, mamin e kam shqiptare, mami vjen prej Kosovës, e Mhm. babi është prej Madagaskar. Për Madagaskar? Po, Ku sa larg pas. Wow. po. Em, janë njoftu në Gjermani, se jetojmë edhe në Gjermani, po babi dhe mami janë nda shumë herët, kur kam qenë shumë e vogël. Edhe kam qenë diku 5-6 vjet. edhe nuk maj shumë men prej kulturës babit, po tani kohë të fundit kom fillu me mësu pak ma shumë prej kulturës babit edhe me kalu pak ma shumë kohë me babin, se për ndryshe jam rrit me mamin gjithë kohën. Po, Edhe kur kemi jesh në fol, edhe kemi fol gjithë kohën shqip. Kanë e donë ma shumë ti, mamin a babin? Mamin. Em, Po ditë. Mamin. Thuj kush je pare që ata e duan. mamin. Mamin. Ah, bravo, ah, mami. Se mami u bukur, po. kujdes gjithë kohën, se kum jetu me ato gjithë kohën deri tash edhe u mundu me më mundu sa ma shumë që me mësu në gjuhën Mm, shqipe. Bravo. Asha njeri kur don, kur ka interes e mëson shqipën. E mëson shqip. Po tjetër. Bravo, respekt. Më mësu kur e ka nanën. Vazhdojmë kandidatin tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje, unë jam Kamerun, Afrikë, A, në Kamerun, Afrikë, po, edhe? edhe gjithë shqiptar. Gjithë shqiptar. Po, E, A ki babin shqiptar a mamin? mamin, Mamin. po, Këtë mamin shqiptar. Prej cilit vend Kosovë? Një inati. e Prishtinë, Prej Prishtine. po. Aty te ura, aty poshtë. Edhe e kam thove shqip me, e, me nanën jem, se babi s'di ku është, edhe, Qysh babi? po po s'di ku është babi, edhe janë Fal, nisë, Më fal se koka për. edhe, edhe janë nisë me thove shqip me Mos kesh, më nanën. fal se këta s'janë normal, më fal. S'ka problem. Unë kërkoj falje. Se dhe këty një ju ka ik maca, aty babi. S'ka S'ka problem. Fal. Edhe janë nisë me mësove shqip me këta, Gajret. edhe po tash, di pak më fort shqip. Interesant. Sa vjet i ki, më fal? E, 29, Okej. Inshallah e gjon babin. Faleminderit. Vazhdojmë me kandidatin tjetër. Unë jam Ahmedi, edhe mundi me më thonë Medi, unë jam prej Zanzibarit, këtë jam Zanzanjeri. Përshëndetje. Unë jam gjysë shqiptar, gjysë afrikan, do më thonë tash, I hate to say, se unë nina shqiptar, ama babi jam, do më thonë, uh, u shku në Zanzibar me bu pushime, edhe ka njoftu faunën e vetë, grun, edhe, Ti babin shqiptar, a? po, Yes! gjysë gjysë. Ma në fund. Qyre Po unë nina shqiptar, unë e kom linë Zanzibar, po tash në Prishtinë aty, you know. Qysh pi thu ti jes njerit? Ka shku mos njeri e krejt në mami. Zanzibar me gjetë gru. A pak gra pat në Kosovë me shku në Zanzibar? S'ka lidhje Qa na ka shqiptar. lidhje? Na shto janë ma mirë Sa në kina Zanzibar. problema? Pse po më? Jo, ka shku atje me gjetë femën. Qa ka lidhje që shkon me Qa gjitha? ka lidhje? A shko njeri në Zanzibar? Qa ka lidhje? Kosova full me gra. Qysh më shku në Zanzibar? 2025 o vlo. Zgjo, qa ka lidhje? Period. Mirë, mirë, mirë. S'ka lidhje. Po më vjen mirë me ty jam. Po a di mu më vikin aty që gjysy nanën shqiptare dhe baba di qysh se a di na shqiptar nuk kena qef fort ta di thënë ato na se për kështu për ndryshe po. Që faunat afrikane janë më të mira, ata kupton. E tregona kështu pse Që po thot more ky? ç'a të pëlqen ty te shqiptar? Që po do mu shqiptarizu me ka shqiptar. Futbolli më pëlqen atë që bapat. Futboll që baba ta jap dorën për futboll lënë krejt. Tash, për futboll diçysh janë emocione dhe vëlla. Jo, po, ma- ma mirë Futboll, futboll me lut, futboll me lut, Pa, që futboll me babat. lut PlayStation. Qa po, ta shkojnë në futboll. Kosovë gjithë, do të më thonë, Që bapat atë më të mirë janë të Pejës atë Prizrenit. Ja, me Prizren s'ka valla. Ah, bravo. Fal. Na, e, bravo. Prizreni, ja. Po fola mirë tash. Bravo, sa shke fol si une. Kalon mikrofonin. Te jo, Jo, s'ka. ka shku. Më fal, Ka është pyetje? pse më fal. Pse ti e don tradicionin shqiptar? Çka të pëlqen te Po shqiptaria? ka zë drejt për mu buk, pse unë e pëlqen shumë më ha pasul me mish. Pasul me mish? Edhe- S'ke problem pak me porkin ti me. Jo, jo, s'tani. Jo, a? Jo, jo thash. unë s'ha shumë, ama unë e pëlqen më shumë. Edhe kultura shqiptar më pëlqen më shumë atë çto muzikën, edhe për mu, du më thonë, më vjen shumë mirë pse e kam njohur çto shqiptar edhe e kam në Kosovë, edhe unë e pëlqen shumë kulturën eh, shqiptar. A di ne muzikë shqip? Po, Hajde kënoj një, luq s'kam. Veç pak, strofën. Veç pak? Hajde. Që unë pe filloj, ti krye, okay? Besa, be, besa, okej, u kry. Okej. Jo, ha, gari po. Bravo. Çka të pëlqen të shqiptarët, a tradita, ushqimi, veshjet, Karakteri. karakteri, historia, çka? Historia është e bukur edhe vende ka të bukura shumë, po më shumë pëlqen em, dashamirësia edhe mikpritja e shqiptarëve. Edhe besa. Besa. E, Po se kjo edhe ka në qenë përgjithësi, mati. edhe në Tash- përgjithësi. Ama mikprit janë shumë vërtet. Po, shqiptarët- Jemi mikprit. Po, edhe shqiptarët em, të ndihmojnë shumë shpesh kur ke nevojë. Po, Kudo- solidar jemi. Kudo qoftë. E kemi zemrën e mirë. Mhm. Zemër ma. Mos flamuri. E ka zemrën e zezë. Faleminderit. Tjetri? Kalojmë. Pyetja e njëjtë. Çka të pëlqen te shqiptarët ma së shumti? Drejt me thonë, s'jam kanë shumë në Kosovë. Jo? Pse? Se unë se, se nja familjen shumë teme, dhe babit, anën. Pse si e shku? Unë një herë pava vëllavën e babit, apo unë s'jam kanë shumë poshtë, apo shka i du, qikat. Çika. Aj, jo, ti i meqëm koke. Po shumë i meqëm, ky, s'po do me shkua qikat ja u don. Qikat e mirë. Po mirë s'ki faj, që çfarë shqiptare? Qyre këta? Edhe buka e mirë, apo Që çfarë shqiptare? qështu. Ku e dikton një shqiptar son shqiptar? Fë... Far pyetje fort. Apo ma qysh kryt? Qyre, që ma kryt? E kam shtypne. Që ato edhe, që që qështu qëto. Brinat, a jo, Balli. jo, balli, brinat, çfarë? Balli. Brinat, Balli. qash? Vetlat. Ne e kemi, jo, jo, Jo këta, vetlat. këta. Balli, balli. Kocin këtu. Qëtu në kry, Edhe po. na shqiptarët e kemi kryen e shtypne prej djepit. Që edhe kjo po kjo i, i ka rrit flok, si shihet. A Po unë edhe që? pak Rrudhat e shpinën ballit, ha? Shpinën e prish boshtjellë se tani je shqiptar. Shpinën e prish boshtjellë. Po do kënë ja. Ë, Çfarë po ta më merrni? Me çka merreni ju? Shpejt, cak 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 cak. Qa punon? Çka punon ti? Unë? Po. Ti Unë vish me internet punoj unë. me internet, çka bën në internet? Qështu kam ide që se nëse janë në Social media do me thonë, si qështu ju social pëlqen. media, po. Okej, ti? Unë punoj si infermiere. Ah, bravo. Unë punoj e, se- me, me sigurim. Me sigurim. Sigurim, Ah, po. ti ti këput ke njerëz. Ti ka ke shqiptar tipik. Nejse. Unë me fërzi herunga, janë ngulli njerëzve. Jo ti po shish që janë ngul njerëzve, po shish. Ti ngulq kështu pi bjen. E profesioni çka ngulq? Mirë, është diçka. Bravo. Flamor, Okej. Zor. Unë veç kuq pasha, kush don se më të po tjetër. po do, jo, dhe zi. Ku se e zi? O hej, o hej. Unë e kisha dash me testu diçka. Hajde. Lin se ty prit jam. Kush po menoni ju që është shqiptar në si, komentoni këtë poshtë. Ata me vallzu. Kush di me vallzu shqiptar? Hajde. E hajde Luigi. Vesh, vesh, shëna muzikën. E kalle krejt sa paska lezet Kush po një një pari Qaj bajratori Qaj mafia Jo valla kur njerëz po dini. Hajde Luigi çek. Jo, Mori këtë shyhret. i pare s'po Që kam di. dyshime. Kur u kon lufta e Kosovës? Në cilin vit? Kush e din prej juve? Na hajde ta këshyrim. Ti i pari, 97. ti i dyti, Unë s'di. po shihesh, ti e treta, 98. 98, ti Jo, ky se di kush ka shumë. Jo, kjo e di autobusi kur shkon në Kosovë. Ja, sta. Prem të veç tuna. Se di. 97-a. 2000? Jo, 2025-ën. Ku ma 2000, 2000. Ka zëjë Bekram kur u kon lufta. Se edhe unë se di po veç E ka qëllu. Unë s'jam le atë 99-ën. 98-ën. 99-ën bash. A, Për s'jam 99-ën, kon lart. 99-ën u kon. S'jam kon le 2000 Ah, po ti ja u ke dash grata, mos s'ke shkuar, ja mirë, harrova. S'ka pas E që tash i pyeta s'pe di. S'pe din. Me knu, me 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 vallzu. A diçka, eliminojmë një. Jo, du du me Çka i vjen në gjuhën shqipe kapixhik? Wow. Ha, o ti kapixhik. Hajde, fol. Kapixhik dola me Kapixhik. Që edhe kjo. Shko edhe ty aty, se s'pe di këtë ti. Kapixhik. Çka është ve? Kapixhik. Kapixhik. Ti e dishe? A din Kur vetë no, merre çka mikro- është po, po, e di. kapixhik? Kapixhik është kur në mur është një derë e vogël. Edhe Bravo. mund është me Që- kalu. Kapixhik, bravo. Kapixhik e, është kur e ke një shtëpi shembull ose një zit, edhe është Muri. një derë, do me shku prej këtu me dalë në kapixhik. Një derë. Jo derë, derë. Der. Po. Po. Derë, veç me Me qenë rë. kapixhik. Me rë, dera me rë është. Po. Jo me rë, po me rë. Me rë? Qashtu. Me rë, shkruani në rë, jo me rë. Rë. Der. Me rë Po edhe der. Derë, derë. Derë. A në ty? Derë. Po më nduj shkit. Derë. Se do të me fol me këta në gjermanisht. Mm. Okej, Okej, okej. që tash ju dyja keni renin, hajde. Ju jeni profi këtu, folni që tash. Gjoni renin. Eh, Hmm. Çka është ma mirë, pasol ose sarma? Pasol. Suxhu. Fasol. Qëtu ka kanë kejt shqiptarë, edhe qëtu. U, e kam një pyetje. Hajde. Prej ka jeni në Kosovë? Prizrenit. Prizrenit. Babi është Gjakovës o konë. Gjakovara? Gjakovara. Edhe unë jam Gjakovar. Çka pe bën mër? Bruslia Van Domi. U, Okej. Ti? Unë e Ferizaj. Ferizaj. babën e ka për Prishtinë. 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 Okej. Ky Ferizaj, mund me pas babën e Gjilanit, s'ka lidhje. Qatu? Gjilanxhi. Um, mirë. A bën një pyetje kështu tash fufu ose fli? Fli. Fli. Um, fufu. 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 ah. Fli. Fli. Dyjat si du. Dyja të dënë. Çka don ti? Unë? A don pite? Ky ka ndaj më herët çka dënë. E, çka jam në në... Pitja? Pa zulën e don. Jo, Zushi? nej. E, Asin e pa, e, paprikë me mish mrena, çka jam? Sarma. Jo, Jo, më ku ka sarma në Afrikë? Jo, çka jam, se, se di jam. E, e, speca me mish. Dollma. Jo, speca me mish. E ka jam. E që ato e di. Pe lom speca me mish. Pizza me mish, U pizza bo. me mish. Speca me mish. U bo. Okej. Kush prej juve din me imitu shqiptarin kur pin cigare? Hajde ti i pari që të veç ta shoh që imiton shqiptarin. Kur pi cigare, çka bën shqiptari? A e ke vërejt shqiptarin? Pi cigare dhe çka bën? E bravo, që e vërtet është. Që ky është e, ai zivi. Hajde edhe. E qëtë kamën një herë qëtë, edhe të këshyrë një herë për poshtë dhe i naltë, edhe dhejtë cigaren. Jo, mirë pe bën. A? Çka po thu? Ja. Um, Tash të diçka, tash s'po di. Kështu, çfarë tradite ka Zanzibari që se ka në shtet tjetër? Me që tha e ki babin, a? Mamin. Qish? Babin Zanzibar a mamin? Jo, mami. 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 A, tradita e Zanzibarit, okej, na i kena dyrë speciale i kena, do me thonë, Dyrë? që veç po. Dyrët të Zanzibarit janë unik, kurkush nuk i ka, do me thonë. Se nëse shkon në Zanzibar, i ki për shembull shumë atje um, kulturën arabe ishe, se që kanë qenë atëherë arabt, edhe do me thonë ishe dyrët arabe, po ishe edhe dyrët e Zanzibarit që janë special, janë veç në Zanzibar. I kena, I faleminderit. veç ku gjë. Interesant. Ka lëna mikrofonin të tjetri? Ti, tha, prej cilit vend vjen? Edhe një herë, më fal, Prej cilit vend tha vjen? në Kamerun. Pi Kamerun. Po. Çka ka traditë Kameruni që se ka shtet tjetër? Çka ka speciale As do, Kameruni? Kamerun ka diçka special, qëto është një buk, um, qëto a din si si po thonë në Shqip, është to benje e ka emrin, Mhm. është to si buk, amo s'është buk, është s'din që më espliku. Katër herë e thoj buku, po po e morëm vesh. Po. Edhe mos naj buka, çka bë me bukën? Po, do më po më hangë, bro. Qa do, Qatë buk do thotë e ka ma speciale sa që... është, sa është buk, amo as po duket si buk, mo as e, ma Buk. Me po, shka vjen? Po, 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 ashtu. Amo me shka vjen? Me Qysh çka mush me Benje, hongër bukën? benje. Sa du me hangë qëto si dush. Benje, benje. Bëjnë si shef. Po do shqet. Shka që bënje? Benje, me ba. Me ba. Gatu, gatu, je, mare, benje. Po do e këtë Kameruni. Okej, vazhdoje. Prej ardhin prej? Madagaskar. Babi. Madagaskar. E kur u kon hera fundit që e kon atje? Kur jam kanë 6 vjeçare. E tani mos ke shku. Jo, Pse? se nuk kom pas kontakt me babin. Edhe tash dikur ma vonë, kur jam rrit, em, kom pas pak ma shumë interes edhe kemi fillu me pas kontaktin pak ma të mirë me babin. Edhe kom fillu me mësu pak ma shumë për eh, kulturën në Madagaskar. E çka ka atje që s'ka në dikun shtete tjera? Çfarë kulture ka, çfarë tradite? Madagaskar është në përgjithësi një vend shumë i vjetër edhe njerëzit janë shumë e, të varfër. Em, për ndryshe Madagaskar është em, ishulli i katërt më i madh në botë edhe është shumë i njohur për prodhimin e vanilës, Mhm. për ndryshe edhe për prodhimin e kafes edhe kakaos. Shumë vanilje. A bën një pyetje? Që edhe pudinka dhe Tani Madagaskar, more? E bobën ku e ki? A ki këto a në Madagaskar? Babi është në Gjermani. Në Gjermani, oh, Në po, Gjermani. okej. A s'do me shku Madagaskar asnjëherë më? Em, e kemi planifiku me babin se kom fillu tash me mësu edhe pak um, frëngjisht, se atje flitet frëngjisht edhe malakazisht. Po. Ajo gjuha atje është shumë e vështirë edhe për atë arsye frëngjisht pak më lehtë për mu, se kemi plan me shku atje edhe me ndihmu me disa organizata humanitare. E të kam mungu drejt, a ka mungu Sa babi. bukur. Em, në disa raste po. A e don babin? Po. Bravo. Hajde Mahmut Fer, e, Mahmut Ferati, që, Muhamet. Muhameti. Po. Muhamid. E, unë, mama jem është Zomal, Zomalias. Zomalis. Zomalis. Çka ka në Zomali për shembull që ka të veçantë? që s'ka në Zomalias shtetit është është pak ndryshe në Afrikë se at, aty ka shumë ar, arabë, Mhm. a- ato janë bashku, a din? Arabët edhe ato se janë kanë Somalës. përpara, Afri, ato Zomalias, se Mhm. q- po. E, tash shumë shumë folin aty arabt, ar, arabt e e buka e qështu e kanë përzi krejt, a din? Mhm. E hajnë ato fufu, për shembull, e unë unë se du heq, Ti se don. unë se du heq, e unë ka dy, një, dy, tri herë e angra, qështu, e, apo që aty hajnë shumë sene arab, qështu, oriz, mish, që se në sene, a din? Po, E kam diçka për më Hajde. shpjegu. Se në Somali nuk hajnë fufu. Veç oriz me O, banane, o, sa mirë ta ka spageta bo. me banane. Bash ka, ka, ka zonë rren. Pse rrejte? që s'rejta. Po s'ka ti nuk. A tha Pse- s'ka atje fufu. A- Se Zomalia veç në, në qytet ka, nashta mu të kom hongër fufu, s'ka restoran më hongër. A Do je hongër para Somalisë fufu edhe. a rrin Somali ti apo? mu? Ha? Jo, në Gjermani unë, A në Gjermani. po, Gjermani A e kona herë në Somali? në herë. Ku? Në Somali. Në Çfarë Somali, në- A, E, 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 Ky nuk është asi. Shumë për rrejshë, ku mësove vëlla me rrej? Po, shqiptar, shqiptar. Qa gjej? Jo, vë halal koftë, e ke zonë rrej, që është të duhet. Apo, A e po, e? Shajse. Po, shajze pra, shajze, kur zi me fol shajze. Shajse, ja. E krem, çka po bujmë? Unë mas pari e kisha eliminu qëto se jam i sigurt 1000% që ky s'është. Cili të shkime, që i fundit? Po, sa vlla mos më nxunë në ran. Aba, unë- aba, në shka me thonë? Po, Unë kam pak problem me fol, për që ta s'po di me po thonë mirë, vresh, adin. po vresh. E, dhe po vresh. Edhe Po si do vresh. mos edhe patenti tu pas ka qohë, aty s'ka gajle. o, s'ka jo, lidhje. pak Mi qonë era qelja, Pak frymë i lanë. Jo bes ka gajle mos Pak tani. frymë. Bashk si Veç mos u tot, mos u tot, pak kite luft aty. Hajt sum. a, nuk nuk kam asnjë element s'ka që mund me ka shqiptari Që ky me të kallzu drejt, që ky ndjov, Po, që na sidomos shqiptarët e kemi kryen e madhe. po dhe bërë, Edhe unë kjo, e kam. ama kjo tipik shqiptar, jo bash Jo, i përzin. Ky vllog kryen e ka si cigëll, kështu ja. A bon më këthi një herë kështu ta Jo. shoh me pi përmasë? Jo veç tash jo kryen e ki shtypne. Hajde, Jo. hajde theve. A veç as po kthehet se e dim se ka kryen e shtypne. Po, po. Çe ky është? Çka që është? Mos më nxunë në ran o vlla, pse? Edhe shumë mirë po folsh shqip. Po po, ky po fol Okej, shit unë si tash më atje, Shumica këtij. unë atje jam rrit, ama nuk më lind. Unë thash u je i gjys zi. gjys jam. Po dhe po, po, abdis, nuk po të rëthu që ma. Tash definoj aty me qysh e i zi, unë i nzi i zi ndina tash. Ti di, ndihesh i zi? Po. Po, Ama unë si s'po zi. ndjej që ato, që atë që po ndjen ti unë po të ti Okej, s'po sa. respektom atë mu se unë ndina. Ta mam, unë po ta Ani ti mos respektoj, ke po gjithë. gjithë. Çfarë po kallesh e tash? A peshe shqiptar? E di ku është, a di ku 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 e shqeson shqiptar? Fesati. Fesat. A peshe ky është shqiptar. Se na fe, na shqiptarët e kemi fesatin mara. Drejt po kallet. Çka ata tre? Ata si stup sa bëri Po. çete tre. Unë shqiptar jam, Apo po i thami? zi jam. Qysh marrë shqiptari? Nuk besoj unë, unë s'besoj që je po. Mos e bën nervoz. Lin. Të pyeti tha nuk kur gjon rasist tha. Po di, unë mendoj që është shqiptar i zi, sepse e din shumë mirë për kulturën e vet në Tanzani, që se ne, po, Cilin? kisha thonë, kë Stop. fundit. Po. Ti po mendon që është shqiptar i zi që kjo? Edhe unë pak Lin, a je mirë? U vëlla, jo mirë e ka Lina, dim pse, Se? ngam. Vreje këti se ju ju gratini pak ma ma para se na burat, a pe vrejeni se kjo është shumë agresiv e para. Po. Si- sh- sh- Edhe na shqiptarët jemi pak agresiv. Po, jena S'jemi po- krejt Po, njëjtë. kalmi shumë shpejt. Po, na e kemi gjakin e kuq. Jo me gjakin e kuq krejt e kanë, po nëse na pak ma të kuq e kemi. Që ky, që a peshe, on tu kall, sun po ri rahat, po livrit. A e po, ky është shqiptar i zi. Po da? Ha? Edhe shumë nervoz, e, po, Jo, po kican, preket. kican e kam pe Afrikës, se na kena ma shumë testosteron o vlla. Jena ma shumë. O, testosteron si shqiptari nuk ka për këtë në një. Jo, jo. Testosteron. Testosteron. Testosteron, Shqiptari o kur vlla. lind me fesat del. Ha, ku jam, ku jam, ç'jam të bo? Jo, jo, ti je shqiptar. Shqiptari i zi. I zi. Bra. Qështu edhe unë po Edhe ti? kështu. Po. Jo, unë s'mendoj. Asone. Qysh, more s'po mendoni. Jo, s'ka shans. U, çfarë bajata edhe. Shans. A cili është e pra? Shqip, Ha? Po duket si shqiptar kështu edhe në statute. Jo, mirë e ka. Po, mirë e ka. Ana të gjys gjys jam tash. Po gjys gjys po je shumë Po, shqiptar. ata, Po Je. shumë më mirë shqip se Nuk ki Po, po, mirë e ka, elemente mirë e ka. si. Ana Mirë të e kum ki, mësu. Okej, a kena ne... Ne ase ne? Ne me... Unë mendoj, a shkojmë me eliminim? Po. Kisha Unë se- votoj për kandidatin e e katërt, që ti vjen. Hajde, hajde. Që është shqip, jo. Që nuk është Që nuk është shqip, okej. Nuk ka shqiptar i zi. Jo, faleminderit ti se më ndihmove. Mirë e ka, të o zemër. Ë, Mirë e ka se shqiptari i zi nuk din me fol aq mirë shqip. Jo, s'ka shans. Edhe unë jam për ty. Që si është shqiptari i zi. Lin, E kum mësu. Unë, unë mendoj edhe besoj që është shqiptar i zi. Amo ky cili? i pari Jo, prave ke qellu. kena Ke qellu. pak problem, po më duket. Që ato e kam dyshimin dhe une. Leon, Ky nuk është shqiptar i zi. Bravo. Ky është shqiptar 100%. na vjen Bravo. keq. Tri 3 me 1. Na vjen Fal keq. shumë, Okej, okej, faleminderit shumë. me ty jam. Le mikrofonin, faleminderit shumë që It's the African ba- vibe, baby. Qashtu, Hajde. qashtu. Ciao. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Veç pak, veç pak. Hakuna Matata. Qyne. Ciao. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Of of. Hakuna Matata man man. Matata man aman. Hakuna matata. Hajde del shtu se dyrt janë qel. Faleminderit. Faleminderit. Me të mirë poshtë. A ka kryer në shtet me jo se pas kam. Po tutna pak se nashta e kena bo gabim. Pse? Që e kena qitë. Jo, mos tani, se në zoo e kam diktu që nuk është. Po, se më duket punon si kamerier këtu në Siri. Për ime? Po. Tjetri. O zot. Ama hey, jo, a di pse? U bëra kurioz se reagimin e ki shqiptarit, Po. agresiv, a kjo kur tha ky shumë mirë e fol shqip, a di? Po shumë mirë, shumë pastër fol, ma, fa- ma pastër fol ke shqip ai se unë. Po de. Që se kam asë ditë në Zimbabwe. Vazhdojmë. Lin, ku i ki dyshimet? Me gjë. Te i pari. Po. Edhe unë. A di ku e kam dyshimin te kite para, pse ka patentin qel. Po do të qysh shumë i kësi Se na ja. shqiptar, shumica shqiptarëve harrojnë patentin me mshil. Ti po ti si më nuk. Po, e di. aja- Na kur dalim dyqanin qel e kemi kret. Po, po edhe edhe ka ka gjuma ky, edhe kështu kësi i pa interesuar në hiç. që- Po po çka s'po masi. Am di qysh stilin e ka. Qysh? Jo shqip. Shqiptar nuk veshin kështu. Nuk veshen? Veshen shqiptar. Po do e ka të kombinuar, apo kupton? Shqiptar veshin D-Squared, veshin Philip Plein, Po, çfarë? veshin Air... Ky ma shumë e ka ka traditë tani. Për çfarë punë që është shqiptari po, ziki? Po, Qysh e përshëndet ti shqiptarin kur është në rrugë? Që unë po vi me përshëndet, qysh e përshëndet ti shqiptarin? Hajde, qysh e dorën shqiptarit ti? Shqiptarë janë shok të mia. Që unë jam shok jo që jam, qysh e Unë përshëndet kam ma ti? shumë zuzak shok. qështu. S'ka gajle. Na jepën ndryshe dorë. Hajde, bje ma dorën e pra. Jo, Shqiptarët bojnë qështu. Jo, ma qysh përshëndetesh ti me shokët e tu, hajde. Ma qështu. Ja, son shqiptar. A Po di dhe? pse? Ja, ja. Flas këtu. Dorën shqiptarin janë, a je mirë, a u lodhe bafti? Qa bune? 3-4 herë. Ky veç ma dha dorën, domethënë nuk A është. unë ashtu është shumë i ri, për që ata nuk i Jo, din. po nuk është i ri. Por që Edhe ta do, po- a di çka, edhe dorën kur më dha nuk e kish dorën e shqiptarës. Na Je. shqiptarët e kemi dorën e rëndë. Po normal. Ba shtellë, normal, çuma tu dorën. Me trashu plak, s'është dy javë. Jo, A ke ka se kam bërë shtjellës. Ja, si e shqiptar ti, qysh shqiptar? Ka dorën e shqiptar. Mirë, a e gjojna e eliminojna? Ky nuk është, këtë unë e eliminoj. Ka në I eliminoj. pari, apo? Pare, son shqiptar i zi. Jo, unë mendoj që është. Jo, more. Jo, jo, unë mendoj që është gjithçysh. Nuk është. Vallahi, Maj unë men, Nëse ti e qëllon 100 euro i ki, ti japa ma me rata. Ava, unë i kam, unë, unë jam shqiptar, ava unë i kam ma shumë e, shok zuzak, se jam afri, afrikan jam. Unë s'jam ma sh- shumë shqiptar. O dallon dyshe, ti ki qef mu kon shqiptar, po ti si je shqiptar. Se ki krytën e shqiptarit ti. Që ma kryto, po më she? Qyra këty, qyra mu, se ki, s'po nuk mua je me shqiptar. fo. Po unë po ta shoh formën, nuk je shqiptar. A, ne. Edhe më diskuton 100 herë, si je shqiptar, hajde fol shash. Gjysë çka foli, unë po mendoj që çaj është Po Lina ti. shqiptar. Unë kisha thënë jo, se në Somali nuk kanë fufu. Kanë A të veç ato je ngul ti te çato te Bashkë. fufuja? Te, u, te urisi me bananin qështu onësh. Oriz me banane onash është fufu. Uris është uris. Oriz është oriz. Po, dhe. E çka është fufuja? Fufu është sikur Treleqe. një brum, sikur... e, Ah, si, si diçka, si buka të Si, si pire. A, a si thona se hajnë oriz e qësën e sene? Po. Qysh më fal? A thona se hajnë oriz e qësën e sene? Oriz, po. Oriz e qësën e sene. Spageta me banane. Lin, ti je koqitë që ky, definitivisht je koqitë. Po, Pse po menon që s'është ky? Se kultu, kulturën nuk e din. Nuk e din kulturën. Somalies, jo. Bravo. Unë kam... Kjo, kjo, kjo provokimi jemi, se prej fillimit jam të të provoku me mhm. nxjerr hala ma shumë elemente për ti, dhe unë mendoj një. Unë thash që kjo është shqiptar, se e ka e para patentin, por se di nuk po, po. Dorën se pat si shqiptar, patentin qel. Po. Ja, jo, jo. Nuk e ka stilin e shqiptarit, e din kur fol shqip shqiptar, fol me gjithë zemër, ky e din si me me zor me shti. Për mu si e shqiptar i zi. Edhe kryta unë me qeta, fol ti. Do me thonë është shqiptar a nuk është shqiptar? S'është shqiptar i zi. Qata që jem të i lypë s'është? Qata që lypë, po bravo. Nuk është. Ti qa menon? Mos meno hiç, qa që menoj unë për ty, s'ka lidhje. Ja, unë e menoj Ose mendo, mendo. Unë e menoj që është. Ti mendon që është, a? Po, ju qa po menoni? Unë, po, jo, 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 tre jo, u kry jo. puna. Na fal. Hupe, hupe. Na fal. Qyre, edhe nuk është i gërbaft si na shqiptarët. Po qysh ka hecka, more? Jo, për se, po qysh hecka? Po me si i lanë, ta vedin si si, po. me, me, me pat konto. Ah, edhe një pyetje e kam. A bon? Po. po. Pse mendon që ti je, për shembull, po zam që ti je? Pse mendon që ti je shqiptar i zi? Pse, do më thonë, unë e kam mësu me folë shqip ma mirë, pse normal, do më thonë, unë jam nga Afrikës, gjithë gjithë kam thonë, e, një herë, edhe tash në mendon që e kam mësu shqip ma mirë, edhe shqiptar si jam, amo e kam mësove shqip, edhe kam emrin qëto shqiptar i zi, pse këtë din, Unë jam shqiptar i zi. Ama qysh ti kem thonë, kum thu mos ne ke thonë se kum thu unë kurgjo s'mora vesh, qysh shqiptar i zi ti shqipën s'po. Unë jam shqiptar i zi u kry. U kry. Bravo. Po qashtu se ti. Pik. Pik. A shumë mundshme se e ka zonin shumë e rronë. Po. Shqiptarët nuk e kanë. Ngjyra, të ngjyra zonit të shumë shumë e mbyll. Po. A po pse ç'po floli unë se po ka çi gati? A çfarë basi? Stilin që ka po, po e ka stilin pak kështu po, po, si na shqiptar. komplet. Po, jo si na shqiptarët. E ka stilin e kombinun. Që duhet për shembull i marrë si ata e kom ma si shqiptarë, kupton? Kështu pak një kombinim është interesant. Mendoj. Edhe qafën e ka koqa qafën. Po. Lin? Çfarë po thon? Mm. Ama po një mes unë e ka po, pak si... Po. E që i vjen kjo y? Qashtu zoni. I vjen y. Qa ka miras jam marrë, qa i vjen kjo y? Shumë kështu e deep, si di qysh me thonë shqip. Çka? Deep. E ronë. Thell. What is, what is the deep? Deep është, a den, jo. Thell, thell si. Basi, thonë në në muzikë. Po. Bas. Po, Qashtu? Bas, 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 trash. Po. Vshtirë, valla, vshtirë. Jo, vshtirë s'ka, unë Edhe unë mendoj që ti je shqiptar i zi. S'di pse po mendoj, po po mendoj. Edhe a di çka, edhe mimi gestik që e ka shumë i sigurt që është shqiptar i zi. Mhm. Edhe unë edhe unë jam me krimin shqiptar i zi. 100 euro apo? 100 euro. Mhm. Ti ti mu më jep, po. Po jo ti më jep mu. Jo ti më jep mu, jo, jo, ja qillove. Jo, jo, se s'ka çfarë. Ja flamur, ti. Hajde, po. Flamur. Që tu që e në jo, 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 s'ka, nuk ka emision, ama unë e kam vendosur dhe unë kam e vendosur. Po vlla, unë bëj mos u bë nervoz. Që është shqiptari. E ky shit son shqiptar, det më nervoz. Edhe i zi. Unë bëj më shuq aty. A pesha tjetër, o vlla, edhe në fesat po fshi me koleg. Ngul kam, mos lësho. Pret, pret, ka dalë unë foli që tash. Nalu, pse po më ndërpren? A je shqiptar i zi ti? Fol more me ty jam të fol? Merre mikrofonin. Po, jam. Po, pse që ka mikrofonin ka dale kështu mirë që ta. Qa po thu ti bre hajt mos e më Amo ajo e din shumë kjo është shqiptar i zi. Një me Amo ajo e din shumë mirë për Madagaskar. Po, ajo historinë e di shumë mirë. Po që është e Gjermanisë, nuk është. Ajo ajo vi bitte danke schön bitte schön, vetëm nuk ka shqiptar. Shqiptar ja, historinë e di ke mirë. Shqiptar me zot nal. Ky veç që thuj një fjalë. Thuj danke schön. Danke schön. Që, shqiptar, danke schön. E nuk di shqiptar. E kjo hajt? Hajt ti danke schön? Danke schön. Në bazë të përgjigjes unë mendoj që kjo nuk është Alma, nuk është shqiptar i zi. Alma, me ty jam, unë e besoj që... Ti ngul kam, dysysh. Nuk është. Është. Ti tipike shqiptare. Është. Nuk është, gabim je. Është. Flamur. Ja. S'është. Nuk është shqiptar i zi. S'është. Jo. Jo, do të na E treta e vërteta. Kjo është shqiptar i zi. Dominiku. Na vjen keq, Alma, eliminohesh. Më fal Alma shumë me ty jam. Me ty është kjo, po që do në mere, apo shka me to? Arrivederci. Arrivederci, Trileqe. Ci vediamo. Mirupafshim. Mikrofonin. Qysh me konë shqiptar, qysh po hec? Qe shqiptari? Si me aru shok, jo, bre. Për momentin s'ki mu zbulu, dhe sa t'i thirrëm, a ka mundësi kandidat tjerë? Si me dal prej kasinos po hec, jo bre, pa pare ka me. Flamur, qa tho? A thash unë shqiptar i zi? Po. A peshe? Po peshe. Unë kur po foli s'po ngoni. E kemi qëllu. Jam i sigurt. 100%. A ka mundësi kandidat? Hajde ju lutna. Ka mundësi me i hjek këtu maska tash? Veç pak, apo veç pak. Njerë ti hiqe, ti i pari. Pa. Hiqe i pari, se ta këqyrim a jemi taman. Hajde. I pari, hiqe maskën. Po qysh e, qysh e këna eliminu? Ti i dyti? Jo, valla. Po, valla. Ah! E treta? Hajde, më apo të qëllon? Oh, bravo! Oh my god. Wow, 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 wow! Yes! E, vlla, çka peshini? 100 euro. Tarararam. 100 euro regjia, 100 euro, ma shpejt. Tarararam, tarararam. Po di më po. O, ftyrën ta o ty. A peshe? Hajde Shqipe. Ku je Shqipe? A je mirë? A Savane? Tash tash, qyre, kopi për qafë, a peshe? Po, po. E shqiptari punë. Peshe. Tash, me që të kena gjetë, Po. na mungon një, një juri që ato. Po një me kja. Po valla di mu Ti vendin e Kem ke tu pa, sot, bashim 2 me 2. Bjere karikën, bjere karikën, shtyni. Hajde. Shtyni, bjere karikën. Nare karikën. U baj shumë 2 me 2 edhe s'mu shumë 2 anë 2 kënej tash bomi 5. Tre gjithë Qa bune? O ludhe? Vana si ai jemi. Gjej. A, Mirë, mirë, aha, mirë. A, Pa mirë që ki? Ani shëma dorën, bëllë mo. A u lodhe? A je mirë, ti që je? Unë t'jap dorën, ty s'oj pjap. Wow, sa interesant, jam po 100%. Ka mundësi me hjek edhe kapuç një herë? Pse? Ti ta shojmë a i Po bukur. do kush bukur bre. Ani, ani, hajde. Sinqerisht po do kush bukur. Mos ja presh, Valla, mos ja po. presh, mos ja presh. Van. Se? Se tash unë jam këtu jurist edhe këzaj unë s'më. Mirë, mirë është. Tash serioz ki bëhet Po, ky. po. Tash bëhet serioz. Pi paguj, pi paguj. Bravo. Saktë. Atëherë, jo po tani, publik i nderuar, kjo ishte për sonte. Shihemi në emisionin tjetër, bashkë me gjithë ta juri dhe bashkë me juve. Mirë Mirupafshim!